kaluam nga gjop në burgim 5 deri në 7 vite për armëmbajtje pa leje, por ende pa rezultat. Si thoni, mos shqiptarët i thyejnë ligjet pasi harrojnë shumë shpejt historinë e tyre dhe plagët e 97-s? Jo, nuk jam me këtë mendim. Ku bën ligjet për Shqipëri, nuk e zbaton njerëj. Kjo që do të 5 deri 7 vjet mbaten armë pa leje, por më do të jetë më shumë. Po, më shumë vite burgim. S'ka pse marr ose ligjërohe një armë, ta marrin secili të gjitha dhe pastaj flasim normalisht të gjithë. 97-a prap. Jo. Sa më 97-ën. Ideja se 97-ën qesi, si them unë, një ide që u bën nami, po fatikisht 97-a ishin ato që rivalet njëri me tjetrin. Ideja që ne do të jemi në një shtet ligjor, mos kemi armë të palishme, në qoftë se ligjërohen, ligjërohen dhe... Po pse do të kemi armë? Po Amerika, për shkakun nga 50 shtete që është, kanë 30 shtete i kanë armët. Unë s'do të kem armë. Po ka njerëz që kanë. Kërkojnë ligjin me vdekje. Po mendoj që kanë harruar shumë shpejt përderisa mbajnë armë pa leje. Nuk e di, jam atë që ligji duhet të jetë ndoshta më i fortë, më i fuqishëm. Ne prapë të 97-a jemi, po se kuptojmë akoma ku jemi. Ta them sinqerisht, po 97-a jemi. Kam qenë dhe i grevës uri dikur, 91-shit, mirën e valjesët. Ja, pasojnë topi si basketbol, ma jep ta jep. Arma njërë, arma është problem. Te edhe një gjopë më shumë, po jo gjopë burg, 10 vjetë burg, 15 vjetë burg. Atëherë duhet të kontrollojmë njerëzit nga problemet mendore, çfarë të them tjetër. Duhet bëhet dënimi me vdekje, patjetër. Ai mshi këtë punë. Prandaj, ajo dënimi me vdekje është i detyrueshëm. Po ti dënimi me vdekje nuk, domethënë nuk të vret kush, as me armë, as me të vërtet që shponodhin tash, as se si shnodhin, po kishte ta ditë se vritja ai nuk bëte këtë punë. Them se e kanë harruar, se s'kan mendjen kok. S'kan mendjen kok. Çfarë do të bëj shteti? Për armëmbajtje pa leje. Marri masat, unë si jam policë, ata i mbajnë armë, nuk i mbajmë neve. Marri masat, shtetin marri masat.